Jo, mami. Sa s'ma vonë pak. Më ka hup gruja që një javë për juve. Ko, ko. S'pi e vjen marre. Ma keni pa grun. Ani të Ja, prof. kush, nga, një ka kush se unë e përpara, se unë kam eksperiencë këtë punë me gjetë grota, po merr vesh. Po. E përpara i gjojsha fort, e tash e kom lanë këtë punë, kush veç thirre, thirre e gjoti ka që të. Qysh me lyp, qysh lyp e të mjerë. Prese. O, e thirre, o kush, e thirre, a ka emën ajo? U, ko, Thirre. Bedri, Bedri, Bedri. O, preser. Urno, qu, he. Më shka ju të bomër kështu? Tu e lyp grun jam. Pa qysh me lypet gruja gjithë këtë publik Bedri, Bedri. Qysh kalla e shkon policia, lajmëron i thum ka hup gruja. Po. Ata të vesin qysh do këtë gruja jote më pa i kanë thënë qështu, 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 ta gjojnë gruan. Qysh do këtë gruja jote më pa? Po, ki më do bu gruje, ka bo do vjetë, 55 i ka, vallaj. Ka nis pak mu rrudha, flokët i kanë zbardhë, po grutit djalë, tash ç'a me bo? Po, a? Po. E qysh me prof ti ka qeri ku e gjete gruan kaq mëshme? E ko mon zbritje, qysh tash do tash ti demo. He, qysh me gjetë si pas teje, pra une? Po preset kallzova, mu para një mujve më ka hup gruja mu. Po? Po. Ha, ha. Edhe shkova në polici, më thanë Hajde. qysh do këtë gruja më pa, kallzova. Ha? E mirë, e madhe, 2 metra gru, xic, xic gru. Jo, Po, bre. po, jo, Qysh e po, ka po. emrin? Selvi. O, Selvije! Ue, Selvi! Selvije! Prof, Unë! shkej ti bomër edhe, ti se me lyp grun tep, s'me lyp tone. Jam plak, e ka kam mare, ulu, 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 ti,